Jarl Ale de Basville, ose Jarl Alexander de Basville, ka qenë dhe herë tjetër në emisionin tim. Të gjithë ju që bëni këto momente që si kujtohet, është e thjesht fare, është një personazh i bukur, shumë interesant. Unë e kam njohur shumë vonë. Jam prezantuar me të në fillim në këtë studio si fotografi, një fotograf profesionist i niveleve të larta që 20 vjet më parë ka bërë fotot nudo të Melanie Trumpit, të zonjës parë të Amerikës, gjë që media e mori në mënyrë masive vetëm një vit më parë, kur Trump u bë president, edhe që fotot e Melanis do në gjithandej, ishin foto i kështë e bërë pikërisht Aleksandri që kemë në studio. Kësa radhe, sigurisht, Aleksandri nuk vjen si artist dhe si fotograf, profesionist, por vjen si trashëgimtar i familjes mbretërore, i cili ka disa kohë për përpiqet për të krijuar principatën e Libofshës. Sonte kemi 6 minuta Aleksandr në dispozicion. Ju kishit pasur dëshirë dhe kishit preferuar që të ftonit në këtë debat Artur Zhejin, i cili për të thënë të vërtetën, shumë i angazhuar jo vetëm me politikën e ditës, njeri i kulturuar, ndryshe nga të tjerë që jemi njohur deri tani në studio televizioni, i cili ka marrë pjesë rastësisht Artur Zhej në këtë studio disa muaj më parë, duke të qenë qershor në mos gaboj, kur Egla, shoqja juaj, e cila është shtatzan në këto momente dhe pritet lindjen dhjetor, ka qenë në këtë studio ulur në atë vend ku jeni ju. Zhej ishte në krah dhe u bë një debat, u improvizua një debat i pa programuar fare. Juve ju bëri përshtypje kjo gjë, edhe keni kërkuar Zhejin nëpërmjet mesazhi mua në fillim, pastaj arritët të takoheshit me Zhejin. Ja ku Zhej këtu sot dhe kjo meriton një duatrokitje. Ja ku e kemi. Me sa kuptojmë, Princ Aleksandr, kjo është tema e principatës me flamurin shqiptar? J'ai essayé de reprendre les blasons héraldiques, en fait, de toute ma famille, depuis le 8e siècle. Le lion qui est très important, comme Arthur le sait, qui a été le symbole de la famille depuis le 8e siècle. Et bien sûr, l'aigle à 2 têtes qui représente toute la dynastie en fait, des Wittelsbach-Habsbourg. Et du Premier Empire. Et de cet empire qui, bien sûr, englobe les Balkans. Et de ce fameux traité de Westphalia qui a détruit l'empire en 1800 États. Qui a détruit notre Europe. Et ce qui est très compliqué au 1800 shtete. 1800 États. Voilà. Donc, c'est très important de comprendre que l'Europe ne peut pas se recréer en 2 secondes si l'Europe a été détruite en 1800 États. Princ, para... Shtete, pra, po sigurisht. Kam kënaqësinë, shkruan Princi, kam letrat që dërgojnë Princin në atë kohë, Robert. A do të ftesën se kalon. Kemi ftesë, po. Jagu, një sekond. Para të themi se dizajneri, të themi e përmbajtjen. Princi na shkruan, kam kënaqësinë të ftoj Sir Artur Zhejin, Sir, sa bukur. Zhej, s'ka për ta bërë njeri këtë ftesë. Sir Artur Zhejin, po. Sir Artur Zhejin. C'est la manière de vous inviter. Et parce que j'ai beaucoup de respect pour Arthur et beaucoup de respect pour toi, Arthur. Ariane. Et nous les autres, pas du tout. On s'en fout. Pour vous. Robert, tu sais très bien que je t'adore. Robert, e di shumë mirë që t'adoroj. Merci. Pra, Artur Zhejin të marrë pjesë në një intervistë të këndshme të kryer dhe orkestruar nga Sër Arian Çani, për të dhënë një mesazh të fitores dhe vizionit të një shpresë të re për një Evropë të bashkuar dhe optimiste. Ndërkohë ne do të ndajmë Evropën me këtë ndodhi. Je sais pas pourquoi tu parles de l'Europe, de l'Union européenne. Alors que nous, on veut la diviser avec la principauté et tout ça. Non, un peu. Non, on veut créer une vraie Europe fédérale. Comme on avait un empire et on veut recréer cet empire. On veut recréer cet empire. Cet empire, il est important.
Et après le mur de Berlin, c'est cet empire qu'on veut les recréer. Pas murit të Berlinit ishte ky empir që duhet krijonim. C'est très important justement et shumë e rëndësishme që discuter avec Arthur la dernière çfarë kemi diskutuar me Arturin il est herën e fundit. important de justement de recréer cette Europe parce que cette Europe de l'Est et de l'Ouest, elle est une seule Europe. Europë të përbashkuar nga lindja në Perëndim. Princi Aleksandër, atëre, para se të ja fjalën Arturit, ose më mirë, tani do ja fjalën Arturit, pyetja që unë kam shkruar sot në ekran, duke qenë se koha nuk na premton për të bërë, për të futur me themel çështjes së mbretërive, nuk do kishim kohë. Shqiptarët që na shohin këto momente, dhe nuk janë pak, Princ Aleksandër, janë kurioz të dinë qëllimi juaj në fakti thjesht cili është. Ju doni të krijoni principatën tuaj dhe keni vendosur ta krijoni atë në Libofsh. Lajmi ka dalë tashmë nëpër media gjithandej, por përfitojmë nga rasti që kemi këtu sonte të gjallë, on cher et on os, përballë Artur Zhejit, i cili nuk është shumë i qartë për këtë gjë, bile ka objeksionet e veta, dëgjoni tani. A është e mundur një principat në zemër të Myzeqes, në tokat më të bukura të Shqipërisë, në Bregdet, që fillojnë në Libofsh, vazhdojnë deri në det, ne do shohim dhe video, Ledio i ka atje, video ku ju keni takuar popullin e Libofshës, janë 11.000 banor në atë komunë. A është e mundur dhe në qofse ju mendoni që po, a mendoni se do ta lejoj Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, që kjo të ndodhi, që kjo gjë të bëhet realitet? Alors, vetëm sa më shkurt përgjigja Princ, me qëllim që të ketë një debat me Zhejin, ë? Zhej, të lutem, hiqe celularin. Mundohet t'ja ndërpresësh mesazhe për Princin edhe mundohem, më fal. E di po, mundohet t'ja ndërpresësh fjalën Princit, nëse e shikon. Tani fillon, koha fillon. Tani filloj Zhej, filloj. 21:16 minuta. Jepi Princ. Ndërkohë po shohim ca foto. Alors, c'est tout à fait possible Është gjithmonë e mundur de créer la të krijuar principauté një principat, Dë Libofsh. Principauté dë Libofsh. një principat në Libofsh. Ah, il faut le dire. qu'on bien sûr on nommera d'une autre façon. Ah bon? Ça sera pas comme ça? En mémoire Të vendosim në emër à mon ancêtre Charles d'Anjou et në memorie të mbretit Charles d'Anjou et à Skanderbeg, dhe të Skënderbeut, et donc du prénom de Skanderbeg. dhe emri i Skënderbeut. Mais il est tout à fait possible de créer la principauté dans le développement que mon grand-père a fait avec le prince Régnier à Monaco. C'est un accord entre Monaco, quand il y a eu l'accord entre Monaco et la France. Ça a été un pays, Monaco, qui a été frontière sans frontières. Et c'était un produit économique et politique. Ça permettait aux investisseurs de venir donc à Monaco, donc d'investir sans taxe, de devenir résident, d'acheter en même temps des maisons, des terres, d'investir à l'intérieur du pays, donc de Monaco qui ne faisait que 2 kilomètres. Bien sûr. Et d'investir dans le pays de la France, c'est ce qui était l'échange avec De Gaulle. Dans l'électricité, dans l'eau, dans le développement agricole et dans les nouvelles structures technologiques. Comme les sociétés comme Airbus. Donc, le développement a été un win-win situation. Win-win për ata se kupton është që do të thënë përfitojnë dy palët. Të dyja palët fitojnë. Voilà. Aussi bien pour Monaco que pour la France. Si për Monaco dhe për Francën. Shumë interesante kjo që bëri Princi tani, se për gjithë ata që nuk e kuptojnë se për çfarë jemi mbledhur, thjesht na çojnë në Monaco, të gjithë besoj kanë rasti shkojnë në Monaco, është një komunë e vogël, po ta shohësh edhe në hartë. Rasti shkojnë në Monaco. Jo, shumë shqiptar tani që s'kan më viza i kanë. Një rande i bregut të juglindjes Francës. Ose Monte Carlo. Monte Carlo, pra, kur them Monaco është Monte Carlo. Është një fshat i vogël me ca pallate të mëdha. Et bien sûr, Monaco représente que 2 km². Monaco présentant 2 km². Përfaqëson 2 km². Et représente plus de 10 fois le GDP d'Albanie. Dhe përfaqëson më shumë se 10 herë GDP-n e Shqipërisë. Et représenté aux Nations Unies comme une force internationale. Une force importante au niveau des NGO parce qu'elle est représentante de la Croix-Rouge. Donc, elle a un vrai développement et un vrai développement stratégique.
Zhej, ty të duke sikur është i gjatë, po është përkthimi që ty fishon kohën. Princ, nuk ju përgjigjet pyetjes, a mund ta lejoj ju, e kuptuam që ju doni ta bëni principat në Libofshës, doni ta quani ndryshe, jo Libofshës, do na i thoni mes të duket deri në fund. Po nuk ju përgjigjet pyetjes, a mendoni që Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, i cili duhet thënë është i plot fuqishëm akoma në këtë momente, mund ta kapërdi këtë gjë, mund ta gëlltisë këtë gjë dhe t'i japi dritën e jeshile që kjo të ndodhi? Por një sekond, para se të flisni ju, Artur Zhej. Artur Zhej, si qishte. Je t'arrête merci beaucoup, Ariane. Non, mais de rien. Artur Zhej, i cili është një italofon, zonja zotri. Atë, ka qef flasi frëngjisht. Praktikisht. Ndonjëherë. Henry. Praktikisht, ajo që shpjegoj duhet t'ja përkthej pak shqiptarëve konceptualisht, atë që princin, të cilën e falenderoj shumë, se ka zgjedhur emrin Aleksandër për të respektuar Gjergj Kasiotës Skënderbeu. Sepse Skënderbeu Aleksandër. Jo. Po. E ka të shkruar tani dhe të thot jo. Do në emri i ri si princ i Libofshës dhe të Aleksandër. Po. Në respekt të emrit të Gjergj Kasiotës Skënderbeu që Iskander nga... Që vjen nga Iskander Aleksandër. Iskander është përkthimi islamik i Aleksandër. Dakor. Pa vre? Skanderbeu, Aleksandër. Okej. Dhe që kuptohet që është edhe, se thuash, ka një ngjasim të afërt me Aleksandrin e Madh të gjitha kohërave. Kush nuk do ta donte këtë krahasim. Okej. Tani, me dy fjalë mund të themi këtë gjë që duke shpjeguar çfarë është Monte Carlo. Monte Carlo është, ose ka qenë për shumë vite një offshore. Çfarë është një offshore? Një qytet-shtet, më shumë qytet se sa shtet, por me gjitha tagat e një shteti, ku bankat i japin llogari një princi, siç është rasti i princit Libofshës, që ka një dinasti dhe që bëjnë një GDP pra të ardhura për frym sa 3 fishi Shqipërisë. Pra qoftë GDP-n e Shqipëria ka 9 miliard euro në vit, 27, 30 të deklaruara. Sigurisht. Të mund të jenë dhe 170 tjerë pa deklaruara. Sigurisht. Që thot, këto vende si Franca, Gjermania e tjera, për t'i bërë që konkurencë Zvicrës, ranë dakord që të krijojnë Franca Monakon, ku të shkarkojnë parat gri. Gjermania Liechtensteinin, sepse gjithë vendet e mëdha kanë nevojë të kenë një... Exactement. Ku të shkarkojnë parat gri, se nuk do të mbasen ato parat. Ja, shikoni hallin që kanë tani me parat e hashashit dhe gjithë në Shqipëri. Zi ku t'i shkarkojnë. Parasa fiskale. Nuk kanë. Disa parasa fiskale. Tani, problemi është, pse unë mendoj që do t'a ketë vështirë Aleksandri, princi Joni Dashur, sepse Shqipëria në vetvete është një offshore. Pra është një vend ku bankat nuk japin llogari askujt përveç se atyre që depozitojnë parat aty. Pra në momentin... Ndoshta jo të gjitha bankat, për të qenë korrekt. Jo të gjitha bankat. Pjesa e bankave... Do një aty këtu, ose... Prandaj, do t'a luftojnë princin. Do t'a luftojnë sepse ky do t'a legalizojë offshore-in. Edi Rama thua ti, a si shkon në përmendje që ta... Jo, te Edi Rama ka një problem tjetër. Ma kjo më intereson. Fjala popullore shqiptare thot 2 princa me i kotec nuk rrinë dot, sepse vrasin njëri tjetrin. Hyta! Ky e ka sfiduar në honor. Ai mund të aftojnë një duel, flasin me kodet kalorsiake. Në qoftë se dhe ai është kalorës me origjinë Habsburge, se dhe ai ka një lidhje me mbretin, ish mbretin shqiptar. Sepse gjyshi vet ka qenë në oborrin e mbretit tonë. Pra, në moment saktuar ai ka një sharm të prardhjes monarkike. Si për koincidencë kam dhënë, se dhe gjyshi im ka qenë major në oborrin e mbretit Zog. Po jo, s'ka një lidhje gjaku. Me kë? Me mbretin? Po. Jo. Asë Rama, nuk po flas, nuk flas për spekulacion. Ka qenë thjesht në punës. Nuk flas për spekulacion, tham për aromën që trashëgohet genetikisht nga brezi në brez. Më kupton këtë them. Pra, dy gjela me i kotec, apo me i shymez, apo me i bache, nuk në dot. Zhej, atër albi mua bet seksi, së bëjës kjo mua bet, është e kotë vazhdojnë principat në atër. Për desat i thua që, në qësë është e vërtet kjo një thua atër, atër është e kotë që Aleksandri... Jo, Aleksandri mund tjetë gjeli që... E mund tjetërin, a e mund të parnoj sfidën, është... A ti mendojnë që... Ti mendojnë që personajë i kemë përballë tani duhet i futet një lloj sfide me Edi Ramën? Po të bësh princ, nuk është një gjë pas sfide, janë. Mund të këtë pasojë, Princ është sui generis luftëtar. Il n'y a pas de guerre possible. Nuk ka luft. Parce que luft në kuptimin metaforik. Dans la monarchie, de toute façon, on est au-dessus des partis. Ne jemi mbi partit.
on n'est ni de droite ni de gauche. Et c'est justement le symbole de la monarchie. Edhe Rama është përtet majtës e djathës. C'est la même chose. Jamais... Bien sûr, mais jamais on en a discuté, jamais on se mettra au niveau d'aller se battre. Mon intérêt à moi personnel, c'est aujourd'hui, et j'en ai parlé d'ailleurs avec mon parrain qui est un des grands financiers de Wall Street et de toutes les banques internationales, c'est de faire évoluer le monde. On n'en est plus aujourd'hui à se battre entre coqs. Et je pense que Mohamed Ben Salman, Al Saoud, en Arabie Saoudite, et tout le monde en est conscient, on a un vrai problème de pollution internationale, on a un vrai problème économique qu'on voit en Albanie avec un chômage à 40%, un problème économique financier dans les Balkans, il faut le résoudre. On ne peut plus s'arrêter à dire... Voilà, on ne peut plus s'arrêter à se dire... Voilà, on va faire les coqs, on va faire du Parlement, on va faire des promesses. Il faut faire des actions. Princi po ka të një gjë, bëhet fjalë për princin e Libovës, jo të Shqipërisë. Kujdes. Kujdes, se po duket se po dalim përtet që tani, pa vendosur këmbën në Libovës, e more gjithë Shqipërinë në vizionin tënd. Është, kujdes, unë mendoj, nëse... Moi, j'amène... Mais je suis d'accord. Moi, je suis d'accord. Moi, j'amène des propositions. Ti ndërto parajsën e Libovshës dhe pastaj them unë. Shqipëria të vjen brapa. La question de certaines personnes politiques et économiques qui m'a été faite ici en Albanie, ça a été, on est d'accord avec Libovša, mais qu'est-ce que vous allez faire pour l'Albanie? J'ai dit, tout ce que je pourrais faire pour l'Albanie, et ça a été la question d'ailleurs, même en Serbie, en Tchéquie, etc. Mon pres, po ti... Një sekund ta përkthej, ta përkthej atë që thot princi. Jo, pse ky beson. Nuk ka kuptim. Nuk mund të besoj ky. Ti lutem. Po Henri, vazhdo përkthehet, lutem. Po fal, po. Është i njëjti problem që ka pasur në Serbi dhe në vende të tjera. Jo, fal, u tha ajo që tha princi që njerëzit i thonë mirë për Libovshën, po çfarë do bësh për Shqipërinë? U tha? Në përkthim? Se problemi është ky, do të vetëm një ndërhyrje pastaj do arë princin të vazhdoj sa doj. Është ideja këtu që kjo shenjë e shqiponjës si kanë austriakët, domethënë. E kemi dhe ne, vjen edhe është edhe simboli heraldik i Bizantit. Pra, ne kemi qenë pjesë e perandorisë bizantine, princ. Dhe bizantinët janë shumë famshëm për një gjë shumë madhe. Janë famshëm për dy fytyrësi, përveç të tjerave. Do thot, kur thuhet në perëndim bizantin, do thot mashtrus. Ka ngelur kjo, përveç se kulturali, është një nga kuptimet e shtatë, apo jo, më miraton? Je dakord? Okej, se mos... Pra, këta gjithë kanë thënë ty që mirë Libovshën, por në rregullove Shqipërinë, kujdes princi im, mund të jenë mashtrus, sepse duan të sabotojnë pa filluar ke Libovsha. Mund të jetë një konspiracion. Maybe. Non, c'est-à-dire que ton discours, il semble un peu général, quoi. Comme si tu partais dans une aventure nationale, alors que non. En fait... Non, ce que je dis... E tha që duke si ku pa bërë një përpjekje kombëtare, në fakt përpjekja është lokale, do të bëhet thjesht principata e Libovshës. Je ne suis pas fermé à aider pjesën tjetër të Shqipërisë. À aider, à me positionner. Et on en a parlé. Si, par aventure, une personne à Vlorë, par exemple, me disait j'ai besoin d'aide, je l'aiderai. Même s'il n'est pas dans la principauté. C'est justement le but de Monaco a été d'aider, par exemple, les Français hors frontières de Monaco. L'autoroute de Saint-Tropez a été construit avec de l'argent de Monaco. Autostrada e Saint-Tropez është ndërtuar me paratë e Monakos. Po.
Po, princim, por, kujdes. Në një vënd që ka shomazh 20%... Monaco pare të kollaj, atë thoj. Në një vënd që ka një papunësi të nivellit 20% si shjuve e denoncuat dhe keni mërzitur tashmë kryeministin e këtij vendi shumë. Jo, nuk mërzitur. Sa i thotë që nuk janë ka. Më para, i thotë 20. E dyfishoj princi, filloj bëj politik direkt. Praktikisht i thonë, në Libov që do vinë 500.000 shqiptarë që kërkojnë punë. Do thotë, na ndihmo princi. Qa do bësh? Do kërkojnë pasaportën? Ajo pas sa vjen, më pas. Do kërkojnë pasaportën principale. Se vaj? Et të bëj një parenthèse vogël se më veti mendja. Non, pense. C'est quoi cette croix là, putain? Moi ça me rappelle quelque chose. Ça c'est un accord. Non mais ça c'est un accord aussi qu'on doit avoir. Encore une fois, c'est l'accord qu'il y a eu entre Monaco et la France. Justement, ça a été un accord justement entre Monaco et la France. Et l'accord qu'il y a eu entre Monaco et la France est un accord qui a été vraiment précis. Il doit y avoir un accord entre justement la principauté et l'Albanie pour développer ce concept politico-économique. Në vizionin tënd, Libovsha është Monte Carlo për ty dhe Shqipëria është Franca. Mendon që eksperimenti Monte Carlo Francë mund të shkojë dhe në eksperimentin Libovsh-Shqipëri? Il peut y avoir beaucoup plus que ça. Parce que Monaco avait un très gros problème. Je le connais très bien, étant donné que c'était mon grand-père et différentes personnes qui étaient dans mon enfance qui ont participé à ça. Monaco est 2 km et aujourd'hui il fait 3 km 2. C'est-à-dire qu'ils ont agrandi Monaco avec la marina. Ça a été un développement énorme. Mais il faut savoir, grâce aux Nations Unies, l'activité extraordinaire à Libovsha, c'est l'agriculture. Ce qui n'existe pas à Monaco. Et l'agriculture, j'ai fait un travail sur l'agriculture là-bas. Elle est extraordinaire. Pourquoi? Parce qu'on a un vrai problème d'agriculture dans le monde aujourd'hui. Et l'agriculture organique, et qui représente une possibilité économique et financière énorme aujourd'hui dans le monde. Unë nuk mendoj që Libovsha do ketë një boom kajt madh ekonomik duke shitur domate, tranguj, kastraveca, do të thënë postan organik, apo lakra organike, në qoftë se aty princ nuk ke garancin që do ndërtosh disa gadacela të cilat do të... Gadacela? Ta mbaroj pak të lutem, kundër vizionin tim. Disa gadacela. Monaco, është në moshën malë, ajo është fush. Ore, po është në malë Monaco, prandaj. Fal. S'kam pas territor, Allah. Po jo, më ne e shtym pak, se sa të bëjmë aty. Jo. Një sekundë. Pa të graciel, si të ble. No. Po pëse më të pret, Orian, dëgjo. Se se qo miki nga mision. No, pa të graciel, pa të graciel. Nuk ka gradaciel, aja. Jo, një sekundë. Unë mendoj. Ku të huazohen hapësira... Ju qeshni, po e keni ka bim që qeshni, falgjej. Ku të huazohen disa hapësira për banka të mëdha, princ. Sepse suksesi i Monte Carlos janë bankat dhe kazinoja. Ti duhet ndërtosh, nëse do simetrik, do të bësh banka, kazino offshore, port për jahte dhe vende pune pa limit. La SBM qui a été créée. C'est quoi la SBM? La Société des Bains de Mer. La Société des Bains de Mer. Il faut traduire ça, putain. Non, la société qui représente en fait l'État de Monaco. Dont le principal actionnaire est donc le prince régnier et des actionnaires qui sont différents, qui sont divers, dont mon grand-père Guy de Rothschild et donc il y avait évidemment Aristote Onassis qui a été renvoyé à un certain moment. Cette société, elle a effectivement créé à un moment donné le casino. Le casino ne rapportait pas d'argent. Il est évident que
Monaco a été créé par la finance. Il est évident que mon but, c'est que la principauté vienne d'un lieu de finance. Et d'implanter dans la principauté, comme le canton de Vaud, où j'ai grandi, en Suisse, comme tu l'as très bien dit, oui. Hein, que ça devienne un haut lieu de la finance internationale. On est d'accord, mais que ça devienne un haut lieu de la finance onshore et non pas offshore. Donc, c'est-à-dire avec des taxes, avec des taxes qui facilitent l'investissement, donc et qui déterminent et qui donc où justement le canton de Vaud permet. C'est quoi le canton de Vaud en albanais, Loretta? Cantoni Vos, le canton de Vaud a cette possibilité et cette opportunité, comme le Delaware, d'être des sociétés, des États qui sont onshore et non pas offshore, c'est-à-dire qui sont officiels et qui n'ont pas cette problématique. Qui pagou une taxe aux banques? Qui vont payer les taxes? Ils payent des taxes, c'est-à-dire une TVA. Une seule taxe, une VAT. Bien sûr. Il paye. Oui, mais à qui? Il paye à qui? Au gouvernement de la principauté ou au gouvernement du canton. Il paye des taxes. Il paye des taxes sur le trading de la finance. Les commissions bancaires sont telles que ça ramène tellement d'argent. Traktat vasaliteti me Tiranën zyrtare? Do shpalleni si principat vasale, pa do t'i nështroni një traktate, apo do keni marrëveshje si dy shtetet barabarta? Shumë e rëndësishme kjo. Shumë. Vasalitet do thot nështrim. Dhe do t'jepni dhe shtetet shqiptar një fit vogël nga fitimi i madh i transaksioneve bankare? On peut avoir tout à fait une salle des marchés et avoir tout à fait une garantie totale avec les salles de marché de Londres et de New York. Mais tout peut être totalement légal et tout peut être transparent. Parce que, justement, si j'en ai parlé aux Nations Unies et même avec la communauté européenne, tout peut être totalement légal. Et justement, c'est une opportunité pour les Balkans et le développement des Balkans. Il suffit justement de faire un pas en avant et de développer et de montrer. Il ne faut pas oublier qu'après la Deuxième Guerre mondiale, Monaco n'était rien. Keni kontrata paralelse me bankat mëdha që kanë nevojë dhe dëshirë të vinë në principatet e arshme të Libofshës? Oui, j'ai déjà des contrats avec des banques qui sont prêtes à investir. Edhe një pyetje tjetër. Do mendoni të bëni një port të madh jahthesh në Liban? Po patjetër, ja, të them unë, se po shoforën. Oui, j'aimerais faire une marina privée. Do të bëja një port privat. En fait, pour être très honnête avec vous, tout le monde, la marina qui devait être faite à Monaco et qui ne peut pas être faite à cause des problèmes que vous connaissez, qui est en fait un problème simplement de place, qui a été interrompu donc, juste avant la mort de Régnier. Ça serait l'idée de le faire à Libofša, en fait. Et de reprendre le projet de la marina de Monaco et de le faire là-bas. Promenade des Anglais aty, besoj. Promenade des Albanais. Ajo është e Nisës. Po nuk e të afër janë. Est-ce qu'il va avoir une promenade de l'Albanie? Il vient për të qeshur sa. Mais ça serait une possibilité extraordinaire aussi de développer une zone justement éco. Parce que l'idée écologique. Do ketë një helioport. C'était l'idée si vous vous rappelez, c'était l'idée quand même de Monaco de créer un système
Për të krijuar një zoologique éco-zoologique et de créer aussi une école avec la marina en dessous, hein, de développer. Hélicoptère, bien sûr. Bien sûr. Ah ben oui, évidemment. Il est évident pour les gens riches, il faut... Ore, debati është si kur jemi, mërë, si kur është bërë. Ndoj pyetja është, kjo është perla. Il faut qu'il y ait des investissements. Il y a un aéroport de l'armée qui n'est pas utilisé à FIR. Il faut absolument qu'il soit réutilisé. Keni menduar për kushtin e këmbimit të monedhës Principatës, me dollarin 068, me jenin 068 20 02 868, ndërkohë që Zhej po bën pyetje. Pyetje pa fund më vjen Zhej edhe në mesazh. Ka shumë rëndësi ta bëjësh. Si do të jetë kursi i këmbimit? Kuptove pyetjen? Change. Sepse mund të krijohet mund të vinë këto mafia e trafikut ndërkombëtar financiar. Il faut une plateforme économique et financière qui tienne la route. Duhet një platformë ekonomike e financiare që të funksionojë. Donc il faut absolument une monnaie qui soit une monnaie. Aujourd'hui, il y a des monnaies, par exemple, qui ont une vraie valeur. Et il faut absolument qu'il y ait une monnaie qui ait une valeur. Do ketë me portretin tuaj dhe moneda, apo me portretin e Principatës? Donc, effectivement... Alexandri Madhe Maqedonisë i prisë moneda në fytyrën e vetë. Non, mais ça ne m'intéresse pas d'avoir mon visage sur une monnaie. Je préférais mettre Skanderbeg sur une monnaie. Pour être honnête, je préférais mettre l'héros national sur une monnaie. Mais mettre une monnaie qui correspond à une vraie valeur, qui soit respectée par les Nations Unies et par le FMI et par la Banque mondiale. Princ Aleksandr, më falë Zhej. Më shkoj një mesazh njëri më thot, më falë thot, po kam përshtypjen se ky është tamam plani Ramës. Pra, pra, Aleksandri, një sekundë, tani unë përlexoj. Aleksandri është marrëvesh. Aleksandri ka bërë një marrëveshje me Ramën dhe është, më thot, mesazhi duket sikur do të na bëjë besojmë sikur nuk i ka bërë marrëveshje me Ramën. Po çfarë interesi do kishte Rama të krijojë Principatë e Libofshës? Se këtu fillon një debat i paparë. Mision tjetër. Ajo është do kërkoj azil. Hajde ke 360 gradë se bisedojmë aty. Dakor, atëherë Princ, para se të vimi këtu, pyetje pafund te numri që menaxhon Sofia 068 20 02 868 ose reagimet në faqen në Facebook, faqen zyrtare të emisionit në Facebook, zonë lirë që letë të tregon tani Jaku është, ose në Twitterin tim personal, Arjan Çani mund të përgjigjen, mund të lini përgjigjen tuaj për pyetjen që është shkruar atje, a ka mund